njëherë kalujem fazën e themelimit të agjensis shtetënore dhe përnojme me direktivat e UADAS për këtë qështë. Po mujme ju shmangë në fund krej që jeni minister edhe i kulturës, një qështje tjetër që nuk është veqë e ministri sui, në fakt mësë gabofësha komisioni vetë për kërë ministri të dhishtë ka dhe me kompleksin memorial në prekaz është jashtë temës, por është temë politike për shkak të peshës edhe për shkak të faktit që kërë është në të, të komisionit Uh, deri ku ka mri uh, projekte, a ka do të ka mund vendosët në kalendor 2023-ës? Tash, ndërhyret emergjente vazhdojnë, dhe më thënë mm -hmm. ka intervenime në disa shtëpi, kula, biletet të bunkeri i brana kompleksit memorial. Kjo po bëhet me qëllim të konsolidimi që të mos e humbim do një struktur dhe të bëhet master plani. Unë besoj që, sepse ka shko në përkëthim, shumë shpet këto ditë shpallet konkursin dërkontar okay. për hartimin e master planit pra po flasim për një master plan të një zone rrëth 450 hektar si përfaqe, është projekt gjigant, shumë i madhë, dhe unë jam kështu i dedikuar personalisht në këtë projekt, projekt më ndoj që është projekti më i rëndësishëm i mandatit tim në këtë ministri. Pjesa e pare vitit arshëm do tjetë kohë e he ekspozimit të propozimeve që nga vinë për projektin, për masterplanin, dhe në momentin që besoj shumë një jurin dërkomtare, do të abëj për e projektit, Aj. në i kemi të gjitha garancit, përshia të financiare nga Ministri i Finansa, po dhe politike nga Krye Ministri që të mobilizujem të gjitha resurset për të fillu punimet aty. Faza e pare punimeve do jetë në zonën e parë, kullat e familjes sjashari, varezat dhe strukturat për rrëth aty, dhe kjo do tjetë prioriteti i këti mandati me këtë dinamik të punve, sepse kemi punën shumë me komisione, me detyrën projektuse dhe shumë shpejt me konkursin dërkontar, unë besoj që vitin arshëm du të kemi punë konkrete të realizimit të fazës e parë të këti master plani, por të jemi kështu të, të sinqert nga filimi, unë besoj që ajë projekt është ndërgjeneracional dhe aty nuk do të akrym këtë punën tash dhe për ta kemi atë mundësi, aty ma shumë se ndërhyre fizike, po kërohet narrativa, do të regohet historia jonë, do tjetë një balafacimi yni me të kaluarën tonë të hershme, në raport me Serbinë dhe mënyrën se si është palosim këtë histori e pa nuk ka të bëjve vetëm me ndërtesa, me pjesën fizike, por sidomos të të shpirtnore, Tash më jemi në konsultime dhe më shumë qendrat të rëndësishme memoriale në, në përbot, të cilat e bëjnë njërën matë mjetë të qështjen që e storjes, e dini edhe ju se harë vizitoni qendrat ktila të këtila qoftë të holokaustit ose të genocideve tjera që e në krynë përbot, e që farë mërë një mbrapa më shumë më storja, si sa ndërtesa, këtu dyja janë komplementare, për dytë duhet jemi shumë të kujdeshën që kushdo që vjenë si vizitor në prekaz, Mas parit kuptoj që nuk mund të kuptosh Kosovën pa e pa prekazin, dhe dyta, kër shkon prekaz, të marrë në plëtni në gjarin që ka ndodhër aty dhe jo vetëm e jo vetëm 5-6-7 marsin, për dhe gjithë e, historin që i ka parapri asaj që farka kulmuna të tre ditë rezistence të familje se shvarë. Edhe për kultur, do të tentoj të juftoj tjera herë, kërësit të koncentrumë